Andrew një dhimbje koke për princin William, skandali po ja vështirëson rrugën drejt fronit. Rrëzimi i princit Andrew nuk është vetëm një goditje për monarkinë britanike, por edhe një bar për vetë princin William, ndërsa trashëgimtari i fronit i afrohet gjithmonë më shumë mbretërimit të tij të ardhshëm si mbret. Hija e hedhur nga xhaxha i tij kërcënon të ndikojë planin e tij për një monarki më moderne dhe transparente. Çdo zhvillim i ri rreth ish princit e bën detyrën e William më komplekse dhe politikisht sfiduese sipas BBC-s. Pushimet shkollore janë një kohë e çmuar dhe e mbrojtur për princin dhe princeshën e Walesit. Javën e kaluar pushimi i gjysmës së semestrit mbaroi. Princi William sapo ishte kthyer nga një vizitë zyrtare në Arabinë Saudite, ndërsa princesha e Walesit kishte përfunduar një seri paraqitjesh publike të përqendruara në shëndetin mendor, mbështetjen e familjeve të reja dhe në industrinë britanike të tekstilit. Familja u tërhoq si zakonisht në Norfolk, larg nga përditshmëria e jetës shkollore në Windsor për disa ditë privatësie dhe qetësie. Arrestimi e dimensioni personal. Por të njëjtën në mëngjes, ajo qetësi u thye papritur. Rreth 3 milje larg rezidencës familjes në fshat, Andrew u arrestua në Watford në pronën Sandringham. Për princin William, kjo marrëdhënie është jashtëzakonisht e ngushtë, si në kuptimin e mirëfillt, ashtu edhe në atë simbolik. Marrëdhënia e tij me ish princin Andrew nuk ka qenë kurrë ngushtë. Sikleti ishte i dukshëm dhe në publik, si për shembull jashtë katedrales së Westminster pas funeralit të dukeshës së Kentit në shtator vitit kaluar, kur princi i rrëzuar nga froni u afrua me nipin e tij. Megjithatë, ndërsa William marshon drejt fronit, ish princi Andrew bëhet në mënyrë të pashmangshme një problem për të. Mbreti i ardhshëm ishte ende student kur xhaxha i tij takoi Jeffrey Epstein. Ai po përgatitej të fillonte universitetin kur Virginia Giuffre pretendoi se ishte detyruar të kryente marrëdhënie seksuale me princin e atëhershëm, një akuzë që ai e mohon me vendosmëri. Fotografia famkeqe e vitit 2010 e Andrew të duke shëtitur nëpër Central Park me Jeffrey Epstein u bë vetëm një muaj pasi u njoftua fejesa e William dhe Catherine. Për vite me radhë, trashëgimtari i dukshëm kishte mbetur në periferi të marrëdhënies, por tani çështja po e ndjek drejt për drejt atë. Vizioni i evolucionit dhe pesha e trashëgimisë. Princi William ka folur vazhdimisht për nevojën për të modernizuar monarkinë, duke artikuluar me kujdes vizionin e tij, pa kritikuar ashpër mënyrën se si babai i tij, mbreti Charles, kryen detyrat e tij. Filozofia e tij përmbledhet në fazën evolucion, jo revolucion. Megjithatë, çdo zbulim i ri në lidhje me ish-princin Andrew e ndikon më tej këtë përpjekje. William mund të jetë reformatori që i duhet vendit, por ai nuk do donte që ndryshimi të imponohej në këtë mënyrë. Vëren një person që e njeh atë për dekada të tëra. Opinioni publik tani po kërkon më shumë transparencë, llogaridhënie dhe përgjigje të qarta nga një institucion që tradicionalisht ka ecur me një ritëm të ngadalt. Një burim pranë familjes mbretërore pranon se ngjarjet që rrethojnë princin e rrëzuar nga froni janë thellësisht shqetësuese, por thekson se sjellja e keqe e rëndë e një individit vetëm nuk përcakton kontributin e përgjithshëm të monarkisë në komb. Heshtja e pallatit dhe çështja e mesazhit. Në ditët e fundit shtypi ka folur për një krizë, një katastrofë, kohë të jashtëzakonshme, madje edhe fundin e një monarkie siç e njohim ne. Pallati e kupton klimën dhe seriozitetin e situatës. Pyetja është nëse po e shpreh në mënyrë të përshtatshme këtë për publikun. Nuk duhet të ketë dyshim se ku është zemra dhe mendja e mbretit për këtë çështje, tha një burim mbretër. Një burim tjetër i pyetur për shkallën e krizës komentoi: vetëm koha do ta tregojë. Situata duhet vlerësohet me qetësi dhe përgjigjja duhet bazohet në çështjet thelbësore dhe jo në titujt kryesor. Hetimi i vazhdueshëm policor kufizon fush veprimin e deklaratave publike të pallatit Buckinghamit, veçanërisht në lidhje me detajet e çështjes ose kush e di se çfarë dhe kur. Flitet për krijimin e një muri mbrojtës midis mbretit dhe hetimit për të siguruar privatësinë e tij.